ashtu siç dhe ishte parashikuar, situata hidrometeorologjike është përkeqësuar në bregdetin shqiptar ditët e fundit. Me qëllim parandalimin e çdo situate të papritur për shkak të kushteve atmosferike, kapiteneria ka kërkuar marrjen e masave të nevojshme për sigurimin e mjeteve në port dhe rritjen e gatishmërisë së ekipazhit në mjetet lundruese. Anijet e transportit ndërkombëtar detar për pasagjerë dhe automjete në linjen Durrës-Bari-Durrës kanë vazhduar të operojnë normalisht sipas destinacioneve përkatëse. Nga ana tjetër, përkeqësimi i motit ka bërë që të ndalohet dalja në det e mjeteve të vogla lundruese dhe anijeve të peshkimit. Siç shihet dhe nga pamjet e siguruara këtë të mërkur nga operatori Adrianet Televizion, anijet e peshkimit sot nuk kanë dalë në det. Ato janë ankoruar në breg deri në përmirësimin e kushteve të motit. Sektori peshkimit në portin e Durrësit është një nga më të rëndësishmit në vend, por si çdo sektor dhe ai po përballet me sfida të mëdha. Sfida kryesore është sot gjetja e fuqisë punëtore, sidomos asaj të kualifikuar. Ekipazhi i anijeve të peshkimit përbëhet kryesisht nga punonjës të huaj të ardhur nga Egjipti. Për shkak të mungesës së punonjësve, flota e Durrësit punon aktualisht me 60% të kapaciteteve të saj.